Në komunën e Ferizajt, para një kohe, ka nisur projekti quajtur COS-ED, i cili ka për qëllim vlerësimin e mësimdhënësve nga kolegët e tyre. Si rrjedhoi realizimi të pjesës së parë të këtij projekti, tashmë janë certifikuar 34 mësimdhënës. Drejtori i arsimit Afrim Labjani ka treguar se ky projekt nisi fillimisht me 3 shkolla, të cilat u përzgjedhën për nga numri i përgjithshëm i nxënësve. Teksa tregon se sa do të jetë i rëndësishëm ky projekt për karrierën e mësimdhënësve. Është një projekt i cili është duke u realizuar në tërë Republikën e Kosovës nga Bashkimi Evropian përmes Ministrisë së Arsimit dhe Drejtorive Komunale të Arsimit dhe një nga drejtoritë të cilat kemi qenë të përzgjedhur nga programi, kemi qenë edhe ne si Komuna e Ferizajt. Në momentin kur neve na është dhënë sinjali për të takuar me përfaqësues të Bashkimit Evropian dhe përfaqësues të tjerë, kemi pranuar dhe kështu që kemi pas bisedave që kemi bërë, hapave të parë që kemi ndërmarrë, e kemi pasë është një projekt i cili ka të bëjë me vlerësimin e kolegut për kolegun, një projekt i cili po them se ka qenë mësë i domosdoshëm ndoshta për të filluar dhe për ta bërë një gjë të tillë, në fakt për ta hapur derën e klasës, për ta hapur derën ku të shohim se çfarë në realitet po bëjnë mësimdhënësit tonë në shkollat tona. Është pranuar fillimisht edhe nga shumë nga drejtorët në takimin e parë që kemi bërë dhe fillimisht pastaj kemi startuar me 3 shkolla, të cilat kanë qenë si pilot projekt, ka qenë shkolla me Toxha, si shkollë me një numër të madh nxënësve, shkolla Marram Shemsedini në fshatin e Vjetër, me numër mesatar dhe shkolla Pavarësia në Balaj, numri më i vogël i nxënësve. Kjo ka qenë edhe kërkesa e projektit për ta bërë, në fakt projekti është thirrur si projekt COS-ED. Pastaj kemi filluar vlerësimin duke e bërë në këto 3 shkolla. Pas vlerësimeve që janë bërë, pas punës që është bërë, është vërtetuar dhe është rikonfirmuar edhe nga mësimdhënësit edhe nga drejtorët e shkollave se është një projekt që ja vlen për të vazhduar tutje. Duke e parë rëndësinë e këtij projekti, duke e parë që kemi bërë një hap të mirë në këtë drejtim, atëherë kemi zgjeruar projektin, kemi filluar pastaj edhe në 6 shkolla të tjera që është duke u implementuar për momentin projekti dhe mendojmë që kështu të vazhdojmë me të gjitha shkollat në tërë komunën tonë. Para disa ditë kemi bërë edhe certifikimin 34 mësimdhënësve, të cilët janë certifikuar nga programi COS-ED nga Ministria e Arsimit dhe nga drejtoria dhe është e mirë se mësimdhënësit nga ky projekt marrin 50 kredi, të cilat pastaj mësimdhënësit duan edhe për licencim, gjë që është në fazën e licencimit të gjithë mësimdhënësve në Republikën e Kosovës. Pa një periudhë të caktuar kohore, ky projekt do të vazhdojë edhe në shkolla të tjera të qytetit, madje mësimdhënësit e drejtorët e shkollave po paraqiten vullnetarisht për ta realizuar këtë projekt brenda institucionit ku punojnë. Pilot projekti realisht ka kërkuar të bëhet kështu, me 3 shkolla të ndryshme, do të me numër të nxënësve, të cilat pastaj japin sinjalin sa mund të vazhdojë tutje me shkolla të tjera. Nga feedback-u që kemi pasur nga këto shkolla, kemi pasur që është e nevojshme dhe mund të vazhdohet me shkolla të tjera. Tani më nuk ka kritere se cilat shkolla duhet të përzgjidhen, por janë përzgjedhur 6 shkolla me vullnetin e shkollave, pastaj janë lajmëruar edhe disa shkolla të tjera të cilat po presin që të hyjnë në këtë projekt. Kret kjo ka ardhur si rezultati një bashkëpunimi të mirë që kanë treguar mësimdhënësit me zveti, kolegët me zveti. E kanë treguar që është një ndihmës për ta, nuk është pengesë, sepse nuk është e lehtë që të vijë dikush në klasë të hospitaj apo të shohë se çfarë po bën mësimdhënësi tjetër. Por në fakt është pranuar se diçka shumë pozitive dhe kjo na ka bërë që ne pastaj ta shtrim projektin gradualisht në të gjitha shkollat. Po besoj se përpos kësaj pjesës që do të jetë pjesa përfituese nga mësimdhënësit për shkak të kredive, me 50 kredi, është edhe pjesa përfituese e aftësimit dhe zhvillimit profesional të mësimdhënësve, që po mendojmë se është jashtëzakonisht e mirë dhe e mirë se ardhur por dhe e mirëpritur nga mësimdhënësit. Prandaj nuk po shoh se do të kemi telash dhe nuk do të kemi nevojë ne që pastaj ti përzgjedh se cila shkollë mund të jetë të cila ju.